Mirdita, ju bëjmë dije të dhënat e 24 orëve të fundit mbi situatën epidemiologjike të COVID-19 në vendin tonë. Në vend vazhdon prezenca e rasteve sporadike, prezenca e vatrave dhe nuk vërehet qarkullimi i dendur në popullat. Situata epidemiologjike në vend paraqitet të qëndrueshme, mbështetur në identifikimin e rasteve, ndjekjen e kontakteve dhe numri i pacientëve që po trajtohet në spital. Sot është dita me numrin më të ulët të rasteve pozitive të konfirmuara që nga fillimi i epidemisë. Janë testuar 168 qytetarë në 24 orëshin e fundit dhe prej tyre kanë rezultuar pozitiv vetëm 2 raste. Janë përkatësisht për qarkun e Durrësit. Të shëruar janë 12 qytetarë. Rastet e reja janë kontakte të rasteve tashmë të konfirmuara pozitiv dhe hetimi epidemiologjik po vazhdon në teren. Marrja në kohë e masave për distancimin fizik, vetizolimi ndërgjegjësuar, masat e higjienës personale dhe ato respiratore patëm peshën kryesore për shfaqjen e një kurbe epidemike të butë në vend. Deri tani janë kryer 12.500 testime dhe janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 928 qytetarë. Prej tyre, rreth 77% janë të shëruar. Në vendin ton janë aktualisht aktiv pozitiv 190 pacient COVID-19, kryesisht në Tiranë, Durrës, Kruj dhe Shkodër. Gjendja në spitale paraqitet e qëndrueshme për disa ditësh. Kemi 15 pacient të shtruar dhe 3 prej tyre janë në terapi intensive. Në kushtet e lehtësimit të masave, zgjerimit fashave orare të lëvizjes, heqjes së gjithë autorizimeve të lëvizjes, ekspozimi ndaj infeksionit rritet shumë dhe pesha ndaj çdo individi për të ruajtur veten dhe të tjerët gjithashtu. Ndaj Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i bën thirrje të gjithë qytetarëve të jenë të kujdesshëm dhe të përgjegjshëm duke respektuar distancimin fizik, duke ruajtur higjienën personale, duke shmangur vizitat tek të afërmit për çfarëdo lloj arsye qofshin ato dhe bizneset të respektojnë protokollet strikte të sigurisë. Qytetarët të jeni të kujdesshëm, mos neglizhoni asnjë shenjë të COVID-19. Telefononi numrin e urgjencës 127. Për informacione në lidhje me COVID-19, për situata ankthi apo stresi, keni numrin e gjelbër 0800 20 20. Faleminderit.